Mirëmëngjes të ndëruar shikues, mirë se vini në Euronews Albania. Do të jemi së bashku në orët në vim për të sjellë zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden ka nominuar David Kostelançik për postin e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Zoti Kostelançik ka shërbyer në ambasadën amerikane në Shqipëri në fillim të viteve 90 në zyrën politike. David Kostelançik shërben aktualisht si këshilltar për politikën e jashtme të shefit të shtatëmadhurisë amerikane. Kostelançik është antar karriere i shërbimit të jashtëm me gradën ministër këshilltar. Ai ka shërbyer më parë si zëvendës shef i misionit dhe si i ngarkuar me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Hungari. Po kështu ai ka shërbyer si drejtori i zyrës për çështjet e Europës jugore dhe qendrore, drejtori i zyrës për çështjet ruse në Byron e çështjeve europiane dhe euroaziatike, si dhe drejtori i zyrës për Europën dhe Azin në Byron ndërkombëtare të narkotikëve. Kostelançik ka shërbyer 2 herë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Rusi, e po kështu ka shërbyer në misionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në OSBE, në NATO, në Tiranë dhe në Ankara. Me origjinë nga Illinois, ai është i diplomuar në Kolegjin Kombëtar të Luftës dhe fitoi një master të shkencave. Ai gjithashtu mori një diplomë master të arteve nga Universiteti i Michiganit. Flet rusisht, hungarisht, shqip dhe turqisht. Tashmë pritet që emri i tij t'i kalojë Senatit për të marrë edhe miratimin e tyre më pas për të nisur misionin diplomatik në Shqipëri.